Me rastin e muaj të shenjtë të Ramazanit, muaj të mëshirës dhe solidaritetit, Forumi Rinor Islam Dega Tetov, në bashkëpunim me organizatën humanitare Kalliri Mirësis, organizon aktivitetin humanitar Shporta e Ramazanit. Qëllimi këtij aksioni është që t'u vijë në ndihmë njerëzve nevojtar, familjeve të dëshmorëve dhe jetimëve. Ky aktivitet përfshin dhurimin e pakojë me vlerë prej 300 denar, të cilat mblidhen nga donatorët apo dhuruesit vullnetar që mund t'i bleni tek qendra ramësore në qendër të qytetit, dhe të njëjtat i dhuroni degës së Forumit Rinor Islam Tetov, e cila në po të njëjtin vend bën grumbullimin e mjeteve të dhuruara. Forumi Rinor Islam nuk është organizat humanitare, mirë po e pamë të arsyeshme ta organizojmë për herë të dytë aktivitetin e quajtur Shporta Ramazanit. Vitin e kaluar kemi parë përsa afërmi familje të cilat jetojnë në kushte skeshmërisht të vështira, mirë po fatkeqësisht nuk kanë ku të trokasin apo se turpërohen të kërkojnë, duke pasur për qëllim që kësaj kategorie shoqërore përfshirë këtu jetimet, personat me nevojat veçanta, skamnorët e nevojtarët, duke pasur parasysh që t'ju ndihmojmë këtyre familjeve, ne e morëm këtë aktivitet dhe sinojmë që të paktën në ditët e bekuara të Ramazanit, në të rrjezat e tyre të kenë artikujt kryesor apo elementar ushqimor. Vlen të theksohet edhe ajo se të gjithë ata të cilët duan të dhurojnë mjete, apo që mund të paraqesin edhe ndonjë familje që me të vërtet ka nevoj. Forumi Rinor Islam ka vënë në dispozicion edhe një numër telefoni, 071-887-855. Forumi Rinor Islam në këtë aktivitet do të luaj rolin e ndërmjetësit në mes pranuesit apo dhuruesit të shportës Ramazanit dhe ati i cili e dërgon shportën Ramazanit deri te nevojtari. Vitin e kaluar kemi të buar në 1100 shportat të Ramazanit dhe të tilat nuk janë shpërnda vetëm në Tetov, mirë po edhe në Prilep dhe Gostivar. Organizatorët e këtij aktiviteti humanitar shpresojnë se aksioni, të cilin po e realizojnë, do të dalë i suksesshëm. Gjikojmë se aktiviteti i shportës Ramazanit do të dalë i suksesshëm, me që për opinionin e gjerë të tovarë, vetëm se tashmë është i njohur. Ne si Forum Rinor Islam përgatitjet teknike dhe organizative të gjitha i kemi përfunduar dhe prej sot aktiviteti tashmë ka filluar dhe të gjithë të interesuarit munden që Shporta Ramazanit ta donojnë në vendin e caktuar. Donacionet për Shportën e Ramazanit mund t'i dërgoni edhe në degën e Forumit Rinor Islam Tetov, si dhe në nëndegën në fshatin Qelopek, Zhelin, Neproshtin, Slatin, Përshef, Zglojë, Nerasht dhe Shëmshov.